Me votin dalim, me votin kthejm reston e gënjeshtrave dhe mashtrimeve, me vot ju japin hakun e merituar, që tjetër premtuan e krejt tjetër gjë bën. Me 21 qershor, fjalën dhe fuqinë e keni ju. Zgjedhjet janë gjykimi suprem, zgjedhjet janë zgjidhja, janë vendimi që ju do të merrni për veten tuaj, janë shpëtimi nga morsat keqes që po ju merr frymën, janë vetë frymarja demokracisë. Uljen e çmimit të energjisë elektrike, faljen e kamat vonesave për energjinë elektrike dhe ujin e pishëm, uljen e çmimit karburanteve, ulja e taksave, deri në 30%, rritjen e rrogave dhe të pensioneve, subvencione për bujqësinë, rikthimin në listën e ndihmës ekonomike të gjithë atyre që janë hequr me të padrejt apo që kanë nevojë për të. Kam bindjen e thellë se qytetarët do të ndëshkojnë, do të ndalojnë, do të delegjitimojnë kuditë e votimit të model. Me vot, bashkë me ju, bashkë me shqiptarët.